Ciao Vanati, ciao Vanati. Te dance in vetta, chi c'è meglio te dance, chi c'è te spesa, tanicchia che te spetti e che te dance. Ciao bello, ciao bello. E picche zes, picche zes. Ciao bello, Daniel. Dove sei ne avuto un nonno? Dove sei? Dove sei? Dessi di Grzelia? Come due Grzelia. Pari qui. Po' di dietri, dessi di Grzelia? Poscia. E da ti, Poscia. Pari da ti. Dessi da dire? Dessi da un Grzelia. E da ti, ma? Cortez șefi, cortez de eu. E mai ca e piața, speți domatia, trazoim, trazoim, trazoim. E mai ca e piața, speți domatia. Mai tas? Piața. E trazoim. Șef, o gati rețeta. Am pregătit un foie gras, me fix de caramelizuar, me pure patate e de ambul, de me flori de sel. Am mult cortez de un tani. Ia mia. E de tine? Haide că să răpim. Hai. Opa! Fantastic, ha? O, Laura, se dhe mba se i duhet që të humbas në kilogram, për mua nuk më duhet. Po ti imaginoj tani në restorantin tënë, mundësish guzhina të jetë me një xham transparent ku klientët... Ashtu do jetë, Alkita. Ashtu do jetë, ua, fiksashtu. Renato. Po e pas kam imaginato në unë në shumë telepatike. Po prandaj shkojmë në dy. Unë do, jem klientë sigurisht në restorantin tënë dhe mezi po presi të provoj. Po edhe këtë bërë, si mos jesë klientët e këmua. Po, po ti imaginoj tani, ndryshe nga gjithë shefat e tjerë që qarkullojnë në Tiranë, ti që del, që ulesh, i begenis klientët, jo vetëm i më e parat, dhe sigurisht i fton që mundësisht të bëjë një vallëzim aty bashkë me tyre, Renato, kjo do të veçantë. Do ketë shumë show aty brenda për përveç e gatimit. Bukur shumë. Juve mund të çlodheni pak, ndërsa unë do t'jap mundësi një juristi tani që në kohën e tyre televizive thonë çfarë mendojnë për këtë performancë. Robert, pse na u distancove kështu? Mua, jo, Alketa, më pëlqen shumë ky udhtim imagjinar në bordin e Dance With Me. Kemi kaluar në disa ritme fantastike fare, fascinante,
pavarësisht debateve që ndodhin këtu, është gjë pozitive. Më pëlqen edhe kjo që ndodhi prap, ha? Me Renaton edhe Laurën, se akoma si kanë fiksuar emrat. Vërtet është e vështirë, sepse është një dans që trashëgon shumë element nga afro amerikane, latinoamerikane, afro braziliane, më fal. Ka vështirësi, nuk është e thjeshtë. Por që ju do ishit jashtëzakonisht mirë, dua absolutisht të falenderoj Graciano dhe Albën që mbështetën këtë dans të mrekullueshëm. Sepse e bëj këtë në fakt sepse janë njerëz që kontribuojnë jashtëzakonisht shumë dhe asnjëherë nuk përmenden. Edhe që janë njerëz që e bëjnë me devocion, me pasion, do janë të rinj që meritojnë një lloj vëmendje. Unë fascinohem nga këto gjëra, sepse mua kjo, për mua qëllimi ky është që ne të nxjerrim vlera. Kështu që unë them që ju ishit të mrekullueshëm, sigurisht, ë, ka vend për të thënë gjëra, nëse do flisnim profesionalisht, po jeni në nivel shumë mirë. Domethënë, ë, mua më kënaq kjo lloj performanse. Ju faleminderit shumë. Valbona. Një performancë shkëlqyer. E mrekullueshme, po pëlqen shumë Renato që dole nga errësira se herën e kaluar të kishte vënë Albi shumë brapa. Sot ishit aq bukur që të dy, edhe ajo që më pëlqeu, ti ku shikoja të katërtve, më dukeshe sikur ishte një grup baleti dhe nuk arritja t'u veçoja. Ajo që më vjen mirë është që shumë herët ju po arrini në një status të një niveli tjetër. Dhe më vjen shumë mirë për këtë gjë. E jam e bindur që surprizat tjera na presin. Albi. Dhe ti të aktorialet e Laurës dijen aktorialet dhe interpretative që janë forta. Po mua sot më surprizoj ky keci kastit, Renato. E kemi si kec, po ta unë si spec. Bravo, Renato. Po, adrenalina ti sot... Me ndoshtë të bukur të dijen kisha mine me qarit, Renato. Me ndoje, imaginoje pak, Albi. Ti doja bësh koreografime, sigurisht. Sigurisht. Me qfar këngë, Albi, do e dijen kisha mine, apo është ajo këngë atipike? Me këngën me motive R&B-e, a kanë ujetë të burime. Do ta mendojmë. Tendencë, Albi. Një interpretim shumë i mirë. Një interpretim shumë i mirë, po prapë ndëthoja që s'keni parë gjë akoma. Në përgjithësi me gjithë kasin dhe për ta s'keni parë gjë akoma. Dua ta djek. Dua të martohem me gjendën e tona dhe të kërcej. Bova! Arnita! Hajde këtu ti! Ja, hajde këtu ti! Shumë i gjatë është Arnita për ti më Renato. Po pse kote zjodha unë Arnita? E zjodha sepse është gjatë dhe raca jonë është shkurëtër. Të zjatë të pak raca! Oba! Renato, këtu. Po. Unë besi. Mi që së mëzio dhe mua se do të kisha transformuar ratën. Po jo, Burineu, të unë kisha në mendje të zgjidhja të këtu. Po nuk e zgjo se do më hajë gjithë darkën. Hajde nuse, hajde se po të shfrytëzoj. Po ku të shkoja, nuk shko në asë një vendare të anjore. Nuk e lë, e dua. Besi më falë, po e dua. Suksese. Unë jam adhuruas si folkut shqiptar. Adhuruas. Mua më vrasin këto momente ku ngrihet në piedestal folku shqiptar. Ne kemi traditë, i kemi gjitha, duhet aty, ne si artist, asaj duhet të mshojmë. Edhe, duhet bëj një snap chat për këtë moment. Rosh, faleminderit. Algeta, që duhet të ty? Kam
kam përshimi të vazhdo me numre radhës, Alketa? Jo, jo. Opi? Tani, mund na jep një pak pikët ju para se të largohemi? Laura i mërë pikët. Ti dërish me mua. Ha, ta shikoj mjerë. Po. Pa prezentu së programet. Shumë bukur. Alketa, pikët. Pikët, unë vetëm 10 pikë shaj japë. 10 dhe vetëm 10. Po t'isha unë këtu, Juria, do e kishte pisë punën me mua, se unë i shikoj qërat pozitivisht, gjithmonë e shikoj gotën plotë, kam të defekt. Po Roberti sa do na japi? 10 sigurisht, Roberti jam unë sot këtu. Po vdeksha unë, do t'a puf paka tjetë e tulla. Robert, sa pikë kemi për çiftin se jemi jashtë loja pastaj? Shiko, Po Alketa? Me preashtim... Po kur në dhe pikë, pësë unë e tim të Robertit. Me mua e keni të fituar gjithë. Kjo ishte shumë e bukur, kjo ishte ndërmjet e bukur fare. Në fakt, mua, në qofë se nuk do kishte pak elemente teatrale që janë pak, do më thonë, janë pak jashtë natyrës të dansit, po që nuk është kritika, është thjesht për ta përmësuar, do të qa dhe një notë shumë të mirë. Por, unë do japë një 7 me knejsi më të madhe. Rosh, faleminderit, të vlerësojmë. Valbona, sa të bukur e ke profilin, Valbona, se të shofë gjithmonë për balë. Ma ka zbukuruar Lili. Në ta ka bërë mamaja, Valbona, në ratë të parë. Po dhe flokë, i ashtu si shduhet. Alketa, duhet të shkojmë të numri tjetër, nëzito pak, Valbona pikët. Unë kam lindur duke vrapuar, mo Renato, kam lindur duke vrapuar. Të më thuash mua nëzito, do të thotë që të kesh bërë autogol këtu. Renato, unë... E kam të pa mundur, se në njerëse me vete, shiko, mi bona, po ndo njerë duhet edhe ti të ulesh pak. Po ju ishit kaq bukur, sa unë, përveç se t'u jap 10, s'mund t'u jap gjë tjetër. Wow! E për mua dhe Renaton, apo për Renaton dhe Laurën? Albi. Renaton, kujdes ti me të tullën e Bertit, kur t'atë putës. Kujdes, e. Albi pikët. Pa tjetër, Renaton. Një tetë merituar. Bere kjave, së rovë, falemderit shumë. Më duket se Renato dhe Laura kryesojnë sot me 8.3 pikë, fronin e mbretit e keni juve. Po si shumë të e frata, ja të kapim edhe mos alem më të ranin.